Lëviz Albania është projekti që synon të forcojë demokracinë vendore. Projekti Lëviz Albania financohet nga Agjencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Tre organizata të suksesshme shqiptare zbatojnë projektin për demokracinë vendore: Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, Co-Plan dhe partnerët Shqipëri për Zhvillim dhe Ndryshim. Ne mbështesim iniciativat që përmirësojnë jetën e qytetarëve përmes një qeverisje lokale të përqeshme, transparente, llogaridhënëse dhe gjithëpërfshirëse. Aksionet konkrete që sjellin ndryshim janë fokusi ynë. Nëse ke një ide që përmirëson qeverisjen vendore, kliko www.lvizalbania.al. Në shtator të 2017-s, Lëviz Albania shpalli thirrjen e katërt për aplikime. Thirrja qëndroi e hapur prej datës 11 deri më 29 shtator. Tre drejtimet e thirrjes ju prezantuan aktorëve të shoqërisë civile, individëve, grupeve komunitare dhe të gjithë target grupeve që synojnë të forcojnë demokracinë vendore. Drejtimi i parë: pjesëmarrja qytetare si një element i rëndësishëm në ndikimin e prioriteteve vendore. Drejtimi i dytë: arti dhe inovacioni si mënyra alternative për të promovuar demokracinë vendore. Drejtimi i tretë: transparenca dhe llogaridhënia për institucione vendore të përgjegjshme ndaj qytetarëve. Për herë të parë, zhvilluam sesionin informues online. 21.000 përdoruesve në Facebook ju shfaqen me aktivitetin e tyre social. 10.891 persona u informuan përmes sesionit online @lvizalbania në Facebook, duke shpenzuar 7.271 minuta për të mësuar mbi thirrjen e katërt për aplikime, drejtimet dhe procedurat e aplikimit dhe paqartësit. 59 pyetjeve ju përgjigjëm në kohë reale. Konkurset e ideve janë ngjarja ku përballen idet, ambicjet për ndryshim të qeverisjes lokale dhe nevoja për më shumë demokraci vendore. Tre konkurset e ideve u transmetuan live në Facebook duke gjeneruar 10.000 shikime. Ishim në qytetin e Durrësit më 16 nëntor, në Kukës më 22 nëntor dhe në Berat më 23 nëntor. Projekti vlerësoi të kualifikuar si fitues të thirrjes së katërt 41 projekte. Lëviz Albania. Lëviz për demokracinë vendore. Angazhohu dhe sill ndryshimin. Për një qeverisje lokale cilësore. Për një demokraci të fortë vendore.